Saygıdeğer bakanlar, değerli basın mensupları, sizleri milletim ve şahsım adına... Të nderuar ministra, të nderuar antar të shtypit, ju përshëndes me ndjenjat e mia më të përzemërta në emrin tim personal dhe të kombit tim. Jam i nderuar që jam në vendin mik dhe vllazëror Shqipërinë. Me rastin e takimit të dy të këshillit ton të bashkëpunimit të nivelit lartë. Si që dini, vitin e kaluar ne festuam 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve tona diplomatike me Shqipërinë. Tarihi bağlar ve kültürel yakınlıktan güç aldığımız Arnavutluk'la marrëdhëniet tona miqësore me Shqipërinë të forcuara nga lidhjet historike dhe afërsia kulturore, në fakt të shtrihen për te një shekulli. Me konsultimet tona të sotme, ne e theluam mëtej partneritetin ton strategjik të cilin e ndërtuam në vitin 2021 mbi këtë themel historik, njerëzor dhe kulturor. Shkëmbyem pikpamje të hollësishme mbi fushat e bashkëpunimit që përcaktuam në takimin tonë të parë të Këshillit në Ankara shkurtin e kaluar. Gjithashtu, me deklaratën e përbashkët që nënshkruam, theksuam vendosmërinë tonë për të zhvilluar dhe thelluar Këshillin tonë në fusha të ndryshme. Ne konfirmuam vullnetin ton për të avancuar bashkëpunimin ton me tre marrëveshje që sapo kemi nënshkruar në fushën e bujqësisë, arsimit të lartë dhe marrëdhënieve me publikun dhe komunikimin. Të nderuar antar të shtypit, ne i shohim nismat tona në fushën e tregtisë dhe investimeve si hapa që do të rrisin mirëqenien e popujve tanë. Në këtë kuadër, ne vazhdojmë përpjekjet tona të përbashkëta për të arritur vëllimin tregtar në 2 miliardë dollar në fazën e parë kjo. Gjatë takimeve tona, ne ram dakord të që të diversifikojmë investimet tona të ndërskjella për të përfshirë sektor novator që do të ofrojnë avantaje në kushtet e sotme. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin ton të fort në fushën e shëndetësisë me operimin e përbashkët të spitalit të miqësisë në Fier, të cilin ne e ndërtuam në një kohë rekord në vitin 2021. Ne gjithashtu do të ofrojmë mbështetjen e nevojshme për të përmbushur nevojat e forcave të armatosura të Shqipërisë, partnerit ton strategjik dhe alatit ton të NATO-s në fushën e pajisjeve ushtarake dhe trajnimeve ushtarake. Ne diskutuam edhe çështjen e luftës së përbashkët kundër organizatave terroriste, veçanërisht kundër FETOs me mikun tim të dashur kryeministin Zoti Rama. Shpesojmë që ta vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efektive përmes vendimeve që ne kemi marrë sot.